Recepida rrjedh nga një familje e vjetër elbasanase, me tradita të shquara detare dhe kulturore. Në Fakultetin e Historisë dhe të Filologjisë përfundon dy fakultete njëherësh, ato të gjuhëve të huaja dhe ato të gjuhës dhe të letërsisë. Në vitin 1976, emërohet pedagog në Universitetin e Tiranës, punon edhe përkohësisht në shtëpinë botuese Naim Prashëri e më pas në shtëpinë botuese 8 Nëntori, si përkthyes e redaktor i veprave filozofike. Në 1977, rikthehet si pedagog në UT për lëndën e teorisë së përkthimit. Karriera e tij vazhdoi më tej kryesisht në shtëpinë botuese 8 Nëntori, si redaktor në redaksinë e botimeve filozofike e politike, si shef i redaksisë së botimeve filozofike e politike, detyrë që e kryen deri në maj të vitit 1990. Një vit më vonë, në maj të 1991, hapi shtëpinë botuese Fanoli, që e drejton edhe sot. Po atë vit, boton librin e parë nga një shtëpi botuese private në Shqipëri, romanin i huaj të Albert Camus. Në vitet 2000-2005, punon si drejtori i drejtorisë së projekteve të Bankës Botërore, pranë Ministrisë së Arsimit e të Shkencës. Në këtë periudhë, Recep Hida ka përfaqësuar Shqipërinë në mjaft veprimtari të UNESCO-s, ku ka mbajtur mjaft referate kumtesa për origjinën e gjuhëve. Është njohur si mjeri disa gjuhëve të huaja: gjermanisht, frëngjisht, rusisht, anglisht. Është specializuar në Francë, Gjermani e Zvicër. Ka përkthyer nga gjuha e huaj në shqip shumë vepra të literaturës filozofike e të psikanalizës, si disa vepra të Sigmund Freudit, vepra letrare nga autorë si Kafka, Sholov, Goldsworth, Pushkin, si dhe është autori shumë shkrimeve, studimeve, artikujve në gazeta e revista të ndryshme. Krahas kësaj veprimtarie, ka qenë vazhdimisht pedagog jashtë pranë Universitetit të Tiranës. Me shtëpinë e tij botuese Fanoli, Recep Hida merr pjesë sistematikisht në mjaft panajire kombëtare, rajonale e ndërkombëtare, si në Frankfurt, Paris, Moskë, Gjenevë, New York, Pekin, Stamboll e të tjerë. Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, jeni mësuar tashmë që në studion tonë të Ora Newsit çdo të premte në darkë vjen një personalitet i shquar i letrave, i fushës së kulturës, të librave, të botimit. Dhe sonte kemi profesor Recep Hidën. Mirëmbrëma zoti Hida, faleminderit që erdhët në studio. Përshëndetje. Unë duhet të falenderoj. Jo, përkundrazi. Ne kamera mund të tregoj se këtu është ndoshta një e 20-a e librave të botuar ose shumë tepër që ju keni botuar me shpinë. Këto 25 vjet që keni botuar libra. Së pari, unë duhet të falenderoj për ftesën që më bëtë, për të qenë pranishëm në studion të uj, emisionet së cilës, falë drejtimit me kulturë dhe me hiëshi nga në jugi, kanë bërë të mundur që të jenë pranishëm në mjaft mjedise shqiptare, brenda dhe jashtë të shtetit shqiptar. Së dyti, në vejim të asaj që thatë ju dhe që paraqit në një CV paraprakisht, pa në hyrjet e emisionit, unë do të shtoja, ma i sot dhe të mundëm, më në këtë emisioni, që jeta ime kulturore dhe intelektuale është e lidhur me midis dy institucioneve, midis Universitetit Tiranës dhe Shtëpisë Botuese. Po si që dhe e dëgjuam aty. Si që ishte dhe aty. Pas marimit të universitetit, po, unë do t'ju ndërpres pak fare, do t'ma falni, sepse ne do flasim për këtë gjë, mua më përqenë gjithmonë të di fillimet e njerëzve të letrave, por une, e atje unë e di më të gjërë historinë e familjes tuaj, po do të dishëroja pak fare për shikuesit, sepse është mirë kur ne dhe përmendim disi. Unë do t'ju falenderoj për këtë ndërhyrje. Unë e shmanga atë jo rastësisht qëllimisht, sepse unë kam bindjen që njeriu e krijon vetë profilin e tij. Padyshim. Aq më thepër që në gjithë botën dhe natyrisht në Shqipëri, talentet nuk vijnë vetëm nga qendra, po vijnë nga periferia, madje më shumë nga periferia. Këtë ka treguar gjithë historia e zhvillimit njerëzor. Ka shumë arsye besoj për këtë. Po, duke patur parasysh studimet psikohistorike, që ju e dini që është kancare, mendoj ka shumë element që e shtyjnë njerëzimin të tip talentet të ketë në periferi. Unë nuk do të përmendë, pra kështu kanë funksionuar perëndori të ndryshme, romake, perëndoria turke, perëndoria osmane që quhej, otomane ose osmane që quhej. Edhe perëndoritë të tjera i kanë patur zgjuarsinë dhe pjekurinë që të rekrutojnë njerëz të shquar nga periferi, pa përjashtuar edhe nga qendra. Padyshim, padyshim. Por nuk e lini trurin të mbetej në periferi e thrisnin. Po, kutishte, bilim në djejë i rekrutonin kërësisht nga periferit. Me gjitha të, origina ka rolin e vetë, dhe unë
në që ju më lejuat, unë do të përmend shkurt, për mos të ngarkuar dhe të rishikuesim. Në familjen tonë historinë e vërtet, sa të kurorë në ndajet e përbën Salihida, që ka qënë? Që e qëni ka studiuar... Jo, ka qënë gjyshi apo stërgjyshi juaj? Gjyshi. Gjyshi juaj, drejt për drejt. A i ka studiuar, po ka studiuar në Bohazeqë Universitetin, në Istanbul për jurisprudensë. Aty u bë sekretari Ismail Qemalit, dhe që atëherë ata mbetën miq dhe gjatë gjithë rrëmitarisë të ti politike dhe kulturore, Ismail Qemali e ka patur sekretarin të personal, dëmën të gjitha dokumentet, të gjitha rrëmitarit, ku a i nuk mund të shkonde. A i ja ka deleguar gjyshi tonë Salihida. Bashme të a i organizoj kuvendin e Grecës në kalment të tërpojës, të rafshit duke gjindit, e cilë e ka luti një rol shumë të rësishë, kuvendin ka luti një rol shumë të rësishë në korik, të vidi 1911, nuk ka nevojt zgjadëm, sa ajo qojnë në kërgjit e në detë gjënë lullit, e me rralë, së bashkë me Lëjë Gjukra Kuqin, janë dhe fotografit për këtë gjë, më pas, ose më parë, në kështë ndikuar në hapjën e shkollave të para Shqipe, si që ishte bësënitore, në kërsh, se është thënë, e shforur bësënitore dhe normalit e rëbësani, për nuk dhjet që këto dy shkolla, i kanë idhëuar dhe i kanë finansuar familja që pashtë e rëbësani, a që pa ishte në kërët kësaj pune, Lëjë Gjukra Kuqin dhe Salihida. Për hapjen e këtyre dy shkollave. Për dy shkollave, pra, këto janë ideuar dhe janë finansuar nga këta, nga këj grupim. Më pas ai mori pjesë. Faleminderit. Më pas ai mori pjesë, gjyqi mori pjesë në revolucionin e qeshorit, mori pjesë kabinetin e Fanolit dhe me që ai u rrëzua si kabinet, ai u detyrua të largohej siç gjithë fanolistët. Kjo është pak a shumë. Kërës fondi ku ju një rritur dhe edukuar. Pastaj, prindit të mi u shkolluan në baj jashtë, për ushtarak, dhe ka punuar në fillim pas i marë i shkollën në Ram, në Tiran të kazrema të Lirizajt, dhe i në 39, e më pas, pastaj. Gjithashtu, ka 26 dhe në 56 ka qenë ushtarak në Kolonjë, koha, ashtu kjojta, koha provokacionëm, më pas, ka vijuar jetën normalit në personë. Kurse ju morë drejtimin e librave? Unë nuk kam patur prirje për letërsit, thëmë të drejtën, unë kësha prirje të shkencët eksakte, matematikë, fizikë, geometri, historiometri, kështu në dashën atërë. Kështë atërë, po se ndihe që në gjimnazë? Unë, po, unë atë kësha prirje dhe të qarët, unë në personë, kam së djurë, pas të kam arë në Tiranë, në gjimnazë në Tiranë, në gjithuja. Kësha prirje për këtë shkencët, bërë matematikë, mërëja pjesë që vetëm që ishe shumë mirë në shkollë, po ka mërëja pjesë në olimpiadat në rangë rubrika dhe së është një gjithë tani për ta përmendur, po ka fituar në rangë komtar, që nuk ishte e letë, se ishte në konkurset vështira. Dhe kur më doli shkolla lartë për filologi, thëmë drejtë një dy muaj nuk vajta, sepse nuk doja të shkoja, po përstaj më të rëmë dhe më thëmë do të shkosh ushtarë, do mendes pa shkollë fare dhe... Ishte më mirë të shkonë. Po mendoj që bëra mirë, sepse aty pasaj edhe aty, si që përbënd në gana juaj, arroa për rezultate shumë të lartë, dhe kjo bërë që më të dorë shatë për drejtë në universitet, mendoj se logike matematike e përdora këtu. Po, kjo është e vërtet. Në shpirt botuese... Ju punuat atëre gjatë në shpirt botuese të tentorit, duke alternuar dhe me universitetin. Edhe punuat me letërsin filozofike, të asaj kohë, të sociologjinë asaj kohë, letë themi. Për mu ishte i rastësi dhe i nderë, që unë shkova atje, unë thamë drejt nuk e dhije që ku bide shpirt botuese. Atje kishte njërez me shumë përvoj. Po, nuk e dhije, unë bide unë kur më thamë që të shkosht atje, unë e dhije që do të filloja në universitet. Po. Petroj pak thjesht anë kështu. Po. Pastaj drejtoresha e kuadrit të universitetit më thotë, "Shiko, do bësh stazh, se ju e dini që një vit duhet të diploma merr një vit pas." Pastaj merr diploma, po. Nuk mund të që të japësh atë që këtë vit universitet sepse je pa diplomë, thotë. Si ishin gjithë studentët. Dhe është menduar që të shkosh në shpinë botuese. Në shpinë botuese në Infrash, se ajo ishte atë në shpinë botuese. Dhe unë kujtoja se ishte libri shkollor, sa të dinim si student kur shëtistim dhe pastaj ta më thanë jo diku tjetër. Shkas për të vajtur aty unë, janë bërë dy vetë. Profesori i përkëthimit, i teorisë përkëthimit, Mina Qerizi, cili nuk jeton më, për cilin gjerasit shprej miljojnë e thellë, që me vlerësoj dhe me veqoj, edhe me propozoj për të shkuar aty. Dhe dyta pasaj, familja Deljana, ministri shquar, Thoma Deljana, jërësimit, në të sajko, jërësimit, Thoma Deljana dhe shokja të hivrigin Deljana, që ishte... Nuk e kishin dërnuar akoma të elementit. Ishte po. U e brava unë dhe pasë të disa buhe brava unë. Po, dhe ata vuajtë më shumë. Kjo ishte falë një
njohja që të vjetër familjare, sepse përshatë e Sarita, ne nuk e thamë, aty gjyshim se kjo aty zafilk historia të bëthën politike dhe kulturore e familjës tonë. Ne vim nga e familje që kemi jetuar nga shpati i Elbasanit, zonë e cila ka qenë shumë e pasur me personalitete. Aty ka dalë arkitekt Kasemi, arkitekt Sinani, Sedefkar arkitekti tjetër i Xhamis Blu, Sedefkar Biçaku, do më nështë i zonë, ka gjithë personalitete. Le të themi inteligenca e periferisë, që shkonë të në Stambol, po, jo, vetëm aqë, por Elbasani është qytet i ri, relativisht. Si qytet, po. Qytet i ri, dhe si emër është i vjetër, është qytet i ri, dhe në të kohë qendrat ju e dini, feudalit i ndërtonin në përkota, në për... Po, sepse mbënë dhe kështjela dhe të tyre dhe, po. Edhe nga prinsit më të shqyur ishte Gjekra Niti, cili kishte qendrë dhe shpate, kishte dhe Sopot, aty ishte kërë aty ka dhe Ignatia. Po, më të kërë dhe faktor tjerë. Po, shumë faktor. Më të kërë dhe faktor tjerë. Puna juaj në... Kjo pra qoj që në kishim misit vjetër në familjen Deljana dhe falë dëshyres energjike të ministrit atërshëm, sepse me një se isha jemruar, u e brova aty, dhe unë nuk lëvizda më prej aty, sepse më duk i minjerë ari nga përme intelektuale. Pra të rësue gjitha të tjurë, përse personalitetet të shkure, të përkëthimit e të letërës, të gjuve... Cilat më më befasuar. A i ka qenë universiteti im i dhëtë. Aty unë gjitha njerë të shkure si i Sovrioni, Ali Cungu, Sami Leka, Sergej Shergot, njerë që ishë gjitha po. Që ishë maruar në shkollat shkëllqyra e shtetit, lecem në Korqës, që maruar në Vjenë, që maruar në Romë, shkollat e larta në Moskë, dini mi 4-5 gjithë të uaj aty, unë i dhja gjithë të uaj, kësha maruar me Daljari, edhe me ndoja si ditë të tërë, thamë dhe tretëm, po pa aty e pash që isha shumë largë, isha shumë largë që nuk isha aty ku kujtoja unë. Ata patën durimin, dhe dashamirësinë të më mendin për dorë, dhe të më pësonin, shiko, se dakor, ke priritë, po që të veshtë aty ku synon ti. Cilësia e përfimit, atje përnoj shumë nga Shqipja në Gjutuvoja? Nga të duja, nga të duja. Unë më shumë kam përshëtruar nga Gjutuvoj Shqip, po në rase emergjente, kam përnuar, jam aktivizuar dhe ashtu, unë nuk e kam përpendur në ato që thanë, sepse nuk ka zënë e vendrësishëm, nuk ka zënë e vendrësishëm. Dhe verbet filozofike, unë kam përnder të thanë, verbet filozofike të majtë, sigurisht. Unë kam përkëtërë shumë verbet të majtë, si dhe tengërësit, jo vetëm verbet ekonomike, për vetë filozofike në ratë parë, që që ishte rrëth kritikës të filozofikës hegelianë të së drejtës, që është ka verbet më të bëdha filozofike në botë, kështë më bëhet, Lufta Fshatare në Gjermani, roli dhunës në histori, Histori dhe mi vlerës, është i vepër në tri vëllime nga njëmi faqe, dhe më është dashur të bëj një punë shumë të madhe. Ato ka qenë të një shkollë, e rësishë për mua, kishtë të rëzikit e vetë, por ato i bësova në të plotë, të rinë dhe praktikit e përkëthimit. Ajo të qoj pasaj në këtë punë që unë e bëra në pasë. Dhe në vitin 91, ju hapët shpinë botuse Fanoli, me njerën bas ndryshimeve, e kishtë të ndër një shpi botuse tua jënë private, se nuk një e kjo veprimtari ishte krejtësisht e re si gjithë privatizimi. Ishte një befasim, antje kështë kaktoj dhe i farfrike, dhe të kë ata që e kërkova unë lejen, sepse unë lejen e kam armënisit të kërtu. Kërkova lejen për të hapur një shpi botuse? Po, lejen, sepse ta një mërë gjekë zhjukat, po në të kohë dojë marë në ministri, si që mërë leja për spitalet dhe nëse për farmaci, dhe unë mendojit prapë do të këthejt ajo. Nuk ka pëse të mërët leja për një shpi botu, se të mërët gjukat, se të mërët për një kiosk. Këti komision të apërësoj, i plëson kriteret këj individ për të bërë. Se shofë dhe shumë shqipshkronja dhe një, letim lanë të dikëzojnë, por mendojit nga në profesionale, duhet i fare regulli. Në të kohë ishte kjo gjë, pak rësi ka, të duhet të vendosi komisionet. Unë e ndroja të hapja shpi bëtuse për dy arsye. Duke qenë shef redaksie, si ju të gazeta Drita dhe të këne, ne nuk kishim qesur. Ne kishim një privilegj që të mund të lexonim gjithë shka. Literaturë, politike, filozofike, artistike, njënkosisht edhe të gjitha lajmet e freskëta që vini nga të gjitha burimet e shtetit. Dhe unë e dija e pash që kjo gjë ishte kalbur, që kushe shef redaksie, dhe e dërzova në majtë, fund të majtë në 90-ës, për të patur konflikt interesi, dhe u lëkunda, midis dy gjërave, të hapë shpi botuse, pra, të shpia botuse për të tu hapë në majtë në dhe njëshit, për nuk po ishe i dëvër që më parë. Jo, filloj me njerë botimi, për nuk ishe i dëvër që më parë. Ishe i dëvër në mëndjen tuaj në... Që më parë dhe që në janartë në dhe njëshit, në dhe njëshit u lidash për kësuj se së shqyura në mëndë e Buqini,
Romanin e parë, që është romani i parë shqip, Albert Camus i huaj. Po, regjia le të na i përsërisë se unë e parë shqip, po e vinte her pas here kopertinën e librit të Albert Camus. Ju lutem inserti një në ekran me librin e Albert Camus, sepse është një vlerë që ta shikojmë atë libër. Ja ku e kemi këtu, përkthyer nga Raimonda Vuçini, që ajo ishte nga këto përkthyeset e këtij grupi. Po, ishte nga Raimonda Vuçini, kishte një vajzë talentuar, kishte mbaruar para me. Kjo është vitin 91. Kjo është vitin 1991, është libri i parë privat nga ana ime, po bëm edhe në përgjithësi. Edhe po. Libri i parë privat në Shqipëri. Në Shqipëri, po. Së paku deri tani kështu mbahet, ose nëse do të dalë diku tjetër që kanë provë tjetër, unë jam gati ta pranoj. Po shumë interesante që e filluat me Camus dhe që filloi përkthimin në Shqip me Camus. Po ishte edhe një arsye tjetër që unë e di sa nga i vepër kaq të rëndësishme. Po. Se çfarë si e ka kjo vepër ditë gjithë, ditë ju akoma mirë. Por unë po ja lloj vetes përmend një fakt. Gazeta Le Monde para 10 ditësh kishte bërë një sondazh. Po Le Monde kishte bërë një po në Francë kishte bërë një sondazh. Po. Cilat janë 100 librat më të mëdhenj të gjitha kohërave dhe në këta 100 libra ishte i huaj. Po i huaj ishte në vend të parë. Ishte në vend të parë. Në vend të parë. Në 100 librat. Në 100 librat më të mëdhenj të gjitha kohërave i huaj i Camus ishte në vend të parë. Shumë interesante. Do të vjen mirë që pse më jetë pas më jetë këtë gjë, kjo i dha një pionieri i kësaj gjëje. Po. Kjo i dha një vlerë të veçantë, mendoj unë, vetëm botimet të shtëpisë botuese fanori, por edhe të gjitha detyristë shqiptare, sepse kanë dalë më pas shtëpi botuese shumë serioze, kanë bërë botime të shkëlqyera të kolegët e mi, të cilët i përgjigjoj. Patjetër. Po, patjetër. Se do të cita hapi parë. Lulëzoi pastaj le të themi. Cita hapi parë do thotë se e më rëndësishme, nuk e përcakton kjo. Kjo është shumë histori. Jo, botë është shumë të rëndësishme, si do të qoftë. Faleminderit. Patjetër, dhe sot është një nga më të rëndësishmet, por le të themi që lulëzoi botimin në Shqip. Me sa vështirësitë para, po pastaj shpërtheu. Ishte një moment i rëndësishëm, unë kisha kërkuar bisedë jashtë në atë kohë, s'është në gjë për të burrë se unë nuk vajta atje. Po. Dhe ishte një tundim shumë i madh për mua për shkuar drejtor në drejtor. Apo botimet. Apo këtu dhe kolegët e mi, shumë të afërt, isha bisedor me të hapur. Ne në atë kohë bisedonim hapur sikurse. Edhe i udhëm dhe tham drejtë ka gjetur gjë se me sa duhet kishte bën, ishim dhe miqtë mi, miqtë mi, miqtë mi, miqtë mi. Me profesorët më tupen, me kushtet talentuar, tashmë njerëz të mëdhtë. Po ju përktheu disa libra më vonë. Menjëherë, disa së bashku me Vuçinin. Që është pasuesi legjend tashmë, është i njohur dhe është fat që e kemi. Me Raimonda Vuçinin pse po, sepse ajo mori përsipër më njëherë, në një sonse kësha për fillim botuese. Ajo e pranoi propozimin tim që janë artën 91-shit, e bëri përkthimin. Unë s'kam marrë licencën, pa lënë më të bëja kontratë. Me Loretta Mokinin, për kështu se gjithashtu e talentuar, me Kenar Hadërin, me Gjilushe Shqarin. Gjithë këj grup që vazhdo dhe sot jetë shumë aktiv. Po. Me Alfred Sedin, me Nelson Qabeun, dhe ata më thanë, shiko, unë të këshillojmë të hapër shpimë të ustin. Ne nuk mund të këshillojmë bashkë për ty, sepse kemi frikë të për shumë ashtu, ne po e hapet, ne të përshtetë të përthejmë për ty, si që dhe ndodhi. Si që dhe ndodhi. Këtu kemi dhe libra të tjerë të Camus, që ju i keni që i keni botuar më vonë, këtu kemi mitin e Sizifit, kemi Kaligulën, më vonë ju e botuat më të plot Camus, pa tjetër. E vërteta është që unë e kësha i dëuar, shpinë botuse, kësha i dëuar dhe drejtimet, ku ajo do të hetë, për cilat do të hetë që. Së fakti që nuk mbeti jetim, nuk mbeti i vetëmuar këtë libër, po u pasua nga një sërë titysh të rrënës moderna, po moderniste, të shekut i zetë, si që ishim Prusti, Camus, Sartër, më mas Kafka. Gjithë kjo ekip që ne dëshironim të lexonim me etje kur ishim më përpara. Tërgote që unë kisha të qarta, shinat për cilat që dhe të kresore, dretimet kresore për cilat dhe të heste, dhe rëmizaria e shtëpis bëtuës se fanoli. Edhe me njëherë pas bëtimit të huajt, unë jam thiru në masatën franceze, ma djetë ceremonia e parë, e përurimit të dalis këti libri hajtë rësishme, është bërë në ambasadën franceze. Dhe gjera si të falenderoj këtë ambasadë, dhe si të mos isha të shenë kërtora e Evelin Nag, ajo më ftoi. Ajo vazhdon të vinë në Shqipëri. Unë kam parë në përpanaire. Ajo punon pranë një shtëpi botuese. Jo shumë të madhe në Francë, po ju e dini një shtëpi botuese në perëndim kurrë në Francë. Nuk kanë rëndësi se janë të mëdha shumë apo jo. Po kanë rëndësi cilësia. Cilësia dhe ato futen në rrjetin francez dhe botëror. Po. Ajo punon në një shtëpi botuese franceze dhe aty ajo boton dhe në shqipe. Po. Ka filluar të botojë në shqipe dhe jam në kontakt me të për të përkthyer disa romane të autorëve shqiptarë, shpresojmë që edhe veprat tuaja t'i dërgojmë aty, dhe është bashkëpunëtore shumë e mirë për Letërsinë Shqipe dhe për Shpinën Botuese Fanoli.
Më rastin e festës kombëtare të Francës për 14 korrik, unë uftova aty dhe brenda kësaj ceremonie madhështore të kësaj feste, ajo gjeti momentin. Së bashku me ambasadorin, së bashku me ambasadorin bëri një mikroprezantim. Pa shumë bukur. U vijua kjo rrymëtar më pas në Shqipëri erdhi më një herë Iv Mabë, ishte një personalitet i shquar. Po, po. Në kulturologjin edhe në politikën franceze, ishte drejtori i drejtorisë jashtme në Ministrinë e Jashtme. E mori vesh të gjë më ka takuar në Hotel Dajti në atë kohë. Dhe më ftoi më herë në Paris për të vijuar, për të parë mundësinë e mbështetjes së shtëpisë botuese Fanoli për autorët e mëdhenj francez. Dhe në këtë kuadër ne bëmë një listë, bëmë një listë gjatë së bashku me të autorësh. Dhe ne e vijuam me mitin e Zivit të Camus-së, vepër e cila u vlerësua në kuadrin qytetar të lindjes Camus, u vlerësua me çirin e parë nga pala franceze. Po, dhe ky është një. Po, kështu që ne pati shumë sepa dhe çmimi i humor tani po bëjmë rikapitulim. Ne kemi, ti kthehemi aktualitetit. Ktu kemi librin Robinja të Marcel Proustit, edhe insertin 2 ju lutem regjia të Marcel Proustit dhe e ka përkthyer Edith Dibra. Dhe ju, si shpibotuse dhe ajo vetë, fituat dy çmime. Këtu është çmimi kult, është ceremonia e dhënjes së çmimit Editit, po, dhe ja ku është vetë libri, dhe ky është dhe një urim tjetër për ju si vjet. A, ju falem dhe. Dhe më duket ishte dhe të çmimi i Ministrisë së Kulturës. Dalja e librit Robinja, pas botimit parë të i veprës së Prusit, kur do shënë të Suani, përshqipëruar nga mjeshtri i mathi për këtimit, për profesorët Montupja. Pa tjetër. Unë kështë anë, mendimi të avijoj, përkëtimin dhe botimin e veprat e këti autori ka këtë mathë, Prustit. Dhe për këtë ju duhet anë fillim e në profesorët Montupja, si thash, duhet avijoj. A i shërbi zënë dhe më tha unë e kam bërë një gjë, kam bërë një monument edhe kam mështirë të këtë avijoj për shumë arsujet. Atëherë unë vendosit dhe drejtojemi për këtë tre, talentuar, në atë kohër isha në mësit të rërsimit, në atë pozicion që ju e përmëndët. A që atyre ka filluar Robinja? Po, po, është i vepre madhe, nuk mund të përkthejt. Jo, është përkthejt do të letë, ashtu është. Ajo, në fakt, në guroj, po unë kështë abindin që isha mësuar të rekrutoj një është rikt, jo, dini të shme, duke qenë atë pozicion e unë drejtuse që herët, e dija se si po, se si rekrutojshin talentet e reja, kështë abindin absolut që mund të bëj, edhe e realizoj. Kjo vepër u pritë shumë mirë, nga lezusi, ju bënd disa vërimitari, pas sa të mene i qmimi, dhe pas të informuam që libri jo në Robinja, libri, pra romani Robinja, ishte përfshirë në grupin e të nominuarve, nga Ministria e Kulturës. Pas të shkuam atë në Cermani, dhe u zarëshu befasuam dhe u knaqim që u ngërësu qimi komtar, qimi par, komtar, në fushën e përkëthimit. Pastaj, u informova që ishte dominuar, nuk e dija. Në çmimet kult. Përse ishte nominim, i thashë unë për mirë. Unë tani kemi 25 vjetë, përveç çmimit të kena u dha për Ministrin e Zefit. Nga juridikën shqiptare nuk në është dhënë në çmim. Ato ishte mua çmim më të madh nga lezuesi. Sepse ai është vlerësuesi kryesor. Tash e pa mundur që të marrin dy çmime një herë, që nga psikologjike, të thonë bëj mori, e mori një, thënë pse do marrin ty. Ja që ndodhi. Dhe shkuam aty me Editin. Bile mendojmë që shkojmë, shkojmë se ishte edhe pas ditë e vonë. Pastaj shkojmë të respektojmë thënë zotin Yllis Ula, si të ngjera si ta përshëndes, ta falenderoj. Kur në një moment të caktuar po lexoshin ishte i tretë çmimi, i tretë përkthimit, po lexoshin çmimet dhe u tha, çmimin e parë në fushën e përkthimit, edhe për këtë vit e merr Robinja i Marcel Proustit, botuar nga shpjeve botuese Fanoli dhe përkthyer nga Edith Dibra. Dhe ne më thënë kërcyen për pjesë të këmbës se tham. Dy çmime për dy ditë. Ishte edhe kënaqësi e madhe. Nuk besoj të ketë bërë njerëz xheloz, sepse të gjithë duan të marrin çmime. Jo, ne duam që të shikojmë gjëra të mira gjithmonë. Po jo, po është normale që edhe të tjerë meritojnë sepse po do ju ndodhi edhe të tjerë vitet e tjera. Kështu që ja kështu vijoj kjo punë, pra arritëm deri ke Prusti. Te Prusti, sepse neve, pra, e nisëm me... Tu ka shumë libra të tjerë, ne ta që do të ndërpresim pak për një hapsirë të vogër publicitare dhe do të rikëthejmë në studio. Falem deri. Rikthehemi në studio, ishim tek çmimi,
që mori shpia botuse e ditë dibra si për kësuse, dhe unë gjej rasin të përsëris një mendim që e kam të ngulitur në mëndjen time, po që besoj e ndajmë bashkë, që është krijuar një grup shumë i mirë për kësuse shtani në Shqipëri, në këto 25 vjetë. Me kontributin tuaj të shpive botuse, që i keni afruar, që i keni mbështetur të punojnë? Unë i përmbajem pikë kësa ideje që ju vëndën duke para pak minutash, që dhe Shqipëri ka një korpus të shkëllqyër për këtës. Të shkëllqyër, pa, edhe unë e se. Sikur se ka dhe për këtës të patalentuar. Por që ata dalin në periferi vetë tani. E drejtë, po jo, u dhe ata do të përgëzojë, thëmë drejtë, sepse qëllë i ka një jetë më dhejë. Vëndë gjithë, pa. Për ka dhe jetë të vegjën. Vegjën. Po dhe ata përmënë ansamblin. Pa. Jo vetë kështu dhe këta janë përqyri i vjetë të mëdhenjë dhe të vegjil. Po që mund të bëhen të mëdhenjë, se nuk i di. Do bëhen nesë të mëdhenjë. Si që bëhen këj grup që është? Kështu bëhet. Kështu bëhet. Unë i përgëzoj ditë, edhe lidhja shqimtarëve, e praktikë ka qenë lidhja shqimtarëve në atë kohë, që jep të leje krijuese për 3-4 vetë, ka qenë shumë e mirë, mendoj. Ka qenë e mirë se i lejon të punonin. Dinin 2-3 talente, Ta kështu dalin talente, nuk dhe nuk dhjetë kërë talente. Sa si janë zjerë cilësin, nuk është se... Kështu që edhe nga këj grup i madhë për kësuesi, sepse tashme nga një shpi bëtu se shtetërore ose dy që bërë në vëndë. Ta një janë dhjetë. Tash janë një qindë, janë 150. Pa. Dhe unë i përshëdes këtë zgjerim të editorisë shqiptare. Në nënkuptonë edhe aktivizimin e mjatë për kësuesve, shumë më tepër se sa në atë kohë. Se dhe jo e njerë që jo ka për kësuesve dhe mirë. Jo, vetë fanori, ata janë. Kjo është një stereotip. Ata janë monumente të përkthimit, janë është shkolla shkërtyre. Po që për në atë kohë. Po që për atë kohë dhe ata tash si themi tani ka kënduar shumë mirë Vaçezera, mos dalin këngëtarë të tjerë. Po. Dhe nuk është e vërtetë se kanë dalë. Dhe kanë dalë, dhe kanë dalë shumë mirë, dalin edhe më të mirë. Kanë dalë, po. Rrëdhimisht edhe për kthyesit ne kemi mbrojtur me guxim, por si tani ndonjëherë dhe ata janë trembur, kanë patur të ndrojnë aty, ne kemi inkurajuar. Mund mos kesh shkëlqyer. Po, disa për i ty e kanë shkëqyër të një. Unë këtu do të veqoja një këtë grupë, që paka shumë e zumë në gojë, që shta me ditë dibra, dhe ajo me zi e nisi, për ja ki dolin maj. Përkëtuis tjetëri të rëntuar është Gjimi Lazri, është një përkëtuis një mjeshtë rimathi përkëtimit. Dhe aji përkëtën shumë për juve? Aji është të angazhuar kërësisht... Ne do të flasim pasaj pak për përkëtimet e Gjimit, kur të flasim dhe për Nobelistën Svjetlana Aleksijevna dhe për Mojanin. Aji, me zotin Gjimi Lazri më lidhë shumë element që nga familja ti, sepse kam qenë mikë afrët i familjes, të jam nga matë pedagoge, një pedagoge shqyrë, zonja Drita Lazri, të cilë gjera si ta përshënesë, ta frendërojë. Dhe për përkëtimet e saj, ka përkëtur shumë libra, pra në shpi sënë botuse, më përqenë dore ati, sepse të qka një përveç saksis, dhe qartësis, ka dhe një muzikalitet. Je nuk e ka çdo përkthyes. Do shta sepse është dhe muzikant. Ah, më sa mund të jetë ky element. Mund të jetë ky element. Po më them që është në zona, në Zagoris që kam në zona e Zagoris, unë e dua muzikën e tyre trevave nga jeni dhe ju. Është muzikaliteti i gjuhës, se si e kap veshin, janë shumë element. Janë shumë element. Sepse dhe Freudi thotë që në fëmijë ngjizet elementet e para. Freudi ju keni përkthyer, ju keni dhënë një kontribut shumë të madh në përkthimin e veprave të psikanalistëve, me duke filluar nga Freudi. Dhe që ishte një bështullë ki math në botimet Shqipe drejnë në 90-ën. Po, kjo ishte arsye që unë e nisa me autorët të tilë, si Prusti, Camus, Sartre, Kafka, të mbush atës për stipe me autorët të mëdhej, në furtë të edhesisë e të filozofisë, të cilët i mëngoni të edhesisë qitarë. Ju mbushët filozofin dhe psikanalizën. O, pikërisht, edhe psikanalizën ishte pjesë e filozofisë. Me njëzë me zi gjenin dhe me zi i lezonin. Dhe djetë që do të anisë, baba i psikotrisë që ishte Freudit, do të anisë atë kësë do të duajt anisë që, ne Freudit, bezbe vepra të ti. Pa tjetër. Arsua tjetër pse hapa këtë kolan të botimeve psikotanitike, ishte dhe fakti që unë kështë a përkëthuje dhe më parle, si filozofikit që përmëndët ju, në kryve të emisionit, pra një fjatë teknologjinë e Shqiprinë edhe të termave, sepse në Shqipë mungojnë termat shkendësorë. Filozofik, dhe ka një teknik për kryimin e termën. Ju mendoni që është mbushur këj bashkëllaki terminologjisë tani? Ashtë kryuar një bagash, një pasuri, por naturisht ka vend për ta pasurur më te, dhe për ta saksuar, sepse termët kanë datë evolucion në vetë, kanë jetën në tyre, dhe sa të stabilizohet, dhe sa të vendosi të nesër një sektori saktuar në Akademinë e Shkencëve, në sektorin e gjusisë, që këta termët do tjerë kështu dhe e ndryshe. Pa marrë një termë për shumë, shtypja. Më të thua shtypja. Shtypja e shoqërisë. Jo, jo, shtypja në psikologi. Jo, në psikologi. Element i shtypjes së shpirtit njerëzor. Apo. Një gjuhë e thotë përdor shtypja. Një gjuhë tjetër është njëti problem, është njëti proces, shtypja. Një gjuhë tjetër thotë bënjanimi. Një gjuhë tjetër thotë dëbimi. Unë vendosa ta bëj shtypja. Pra, në të gjitha rastet është bënjanimi një ndjenje, një dëshire që bën njeriu pasi të jetë të vuajë shpirtërisht.
sepse dhe pandryrë në këtë rast për diçka, në fushë sepse kanë psikanalizë ka shumë probleme në Shqipëri. Për shembull, shumë njerëz që kanë probleme shpirtërore, i quajnë se njerëz me probleme psikike. Është tjetër problem. Sëmundja psikike, tjetër janë vujtet shpirtërore. U mendoj se çdo njeri ka vujtë shpirtërore dhe i duhet gjithë çmendur. Pastaj është vërtet, ata kanë një qetësim, kanë një problem, i cili duhet shfryrë, pra, kjo shtypje, në palet me terbi shtypje. Pra, ai duhet të heqë shtypje, të ikë ajo sus që shtyp, të çlirohet. Të çlirohet. Dhe sugjerimi i Freudit është shumë i thjeshtë, përveç elementëve të tjerë. Thot kura më rëndësishme është kura e bisedës. Nuk ka nevojë për ilaçe të vënë aty apo këtu, po të futen në krizë të bisedojnë, dhe nuk mund të çlirohen 100%, por çlirohen 70% pas susta, që janë më shtypur, që janë në presion. Për arsye të rregullave, për këto rregullave, të zakonave familjare, shoqërore, politike që rrethojnë shoqërinë, duhet hequr që njeriu të jetë i lirë. Të jetë i lirë, natyrisht kur ai lirohet nga kjo sustë, po bëj pak shpjegim tani për. Mund të bëjë disa gabime, mund të bëjë rëndë, por nuk duhet trajtuar si kriminal, dhe duhet dëruar, derisa të futet si duhet në jetë. Derisa të rikthehet. Po të rikthehet në jetë dhe këtë e trajton Osho. Po, ju keni shumë botime të Oshos dhe janë shumë interesantë, unë e di që njerëzit i ndjekin shumë, që le të themi është një letërsi që ja, mund ta çdo lexues, jo të gjithë mund ta bluajnë Freudin, apo duhet të jesh pak i specializuar, i kultivuar në këtë gjë, kurse Oshoja sikur shkon më drejt tek njerëzit. Ajo është pak a shumë më shumë si thatë ju, por do të kemi parasysh se këta filozofë të mëdhenj janë dhe thjesht. Po, sigurisht. Është gjë e thjesht, se është vërtet e thjesht, është thjesht. Edhe jam dhe shumë të tila mendime edhe në përpanajere dhe më thonë, shiko, Freudit është i tërëm njërëzit. Me thema, i tërëm ato që nuk rezojnë, se a i nuk ka bërë studime, a i ka bërë leksione. Leksione i ka bërë formë bisedash, me këtë nuk një psikonarizë. A i ka shkuar në për salat ndryshme dhe ka praktikuar në fëtarit leksionës, dhe leksionët i ka shumë të thjeshta. Sepse i ka bërë për studentët, për njërëzit dojnë të mësonin. Ndërsa Osha i ka edhe më të thjeshta, sepse i përshtatet psikologjisë lindore. Sigurisht lindore nuk bën leksione akademike, po bën leksione të thjeshta, biseda të thjeshta. Për çdo shtres të masës. Unë kam qenë dhënë ndi dhe i kam parë se si. Po ju keni udhëtuar shumë po. Se si bën këto biseda dhe mendoj janë të vlefshme, jo vetëm për popullsinë indiane, po për gjithë botën. Parësisht është një zbulim i ri, një këndvështrim i ri i shpirtit njerëzor i parë nga ky filozof i madh indiano-amerikan, thashë. Ai me origjinë indiane, po ka studiuar në Amerikë dhe ka punuar në Amerikë. Ka ndikuar shumë në jetën e njerëzve, Osho. Sot është mbahet filozofi më i madh. Sot më madh. Ai ka këtë në themel, ka dy elementë. Ai thotë që shpirti i njeriu të drejtojnë dy elementë, sipas tij. Intuita, andaj më mësuar të themi që janë pesë çiste, ai thotë është çiste gjashtë. Është shërur që nuk e ka të gjithë. Intuita. Dhe e krahason intuitën ashtu sikur sa thotë ekziston telefoni fiks me tela, me gjëra që është logjika. Dhe telefoni i lëvizshëm. Do të kemi logjikën dhe intuitën. Dhe intuitën. Dhe ai që ka zhvilluar intuitën thotë orientohet më lehtë në jetë. Po. E jep shumë rëndësi intuitës, ne kemi në një botim. Të rëndësishëm nuk di nëse ka marrë në vetë ose jo, nuk e di, them drejtë sepse ishin. Kemi disa libra dorësh, po këtu nuk na lejojnë. Nuk e di pas ka marrë, pas ka marrë këtë libër intuita. Intuitën e keni aty. Edhe është pritur shumë mirë. Edhe është pritur shumë mirë nga lexuesit. Ti rikthehemi pak, ju keni botuar disa nobeliste. Përmendëm pak përpara me përkthimin e Xhimi Lazis Svetlana Aleksejevnën. Unë do ta ne kemi folur këtu për lufta, nuk ka fitur grua, por unë gjithnjë dëshiroj të flas për këtë libër se aq shumë më ka bërë përshtypje dhe më zhdukur një libër i madh. Unë kam dëgjuar shumë debate këtë fund përfshimi në po. Në fillim debatet u shkaktuan për këtë autore që ju reprezentoni, që keni ndorë, Svetlana Aleksejevnë. Lufta nuk ka fitur gruaja, por më pas kjo pasua nga u vijua këto diskutime apo këto komente rreth dhe shpimin Nobel të kantautorit amerikan Bob Dylan, të cilin ne po kemi marrë të drejtën me stadion. Po, kemi marrë të drejtën. Të cilin e kemi përsëri ne, si shpi batuese. Që po i kthehemi, po i kthehemi shkrimtarës Svetlana Aleksejevnë bielorusës, që është bënë si dokumentare, nuk është si bieloruse, jo ukrainase, është bieloruse. Jo, është bieloruse, po është bieloruse. Unë mendoj që nuk ka pse të japim shumë mend komisionit të Nobelit sepse ata i dinë më mirë këtë punë përgjithësi, po edhe për mendimin personal. Jo, unë për Aleksejevnin jam vërtet kam qenë entuziastë shumë që edhe kam marrë këtë. Edhe unë mendoj që zgjerimi i gamës së çmimit të Nobel ka favorizuar zhvillimin e letërsisë, sepse ne e dimë shumë mirë që letërsia ka disa gjëni.
Ka letërsinë filmatistike, ka letërsinë dokumentare. Ja, kjo e ka dhe shumë letërsi. Për shembull, Bob Dylan i do presim ta shikojmë librin, po aty debati është më justifikuar që është këngëtar, kurse ajo është një shkrimtar e vërtet. Pa diskutim. Kjo vepër që është shqipëruar me mjeshtri të madhe nga përkthyesi i talentuar Xhimi Lazri. Direkt nga rusishtja. Direkt interpretet nga rusishtja, ka parë me gjuhë tjetër, por drejtë njohës i shkëlqyer rusishtes, po dhe gjuhë shqipe. Po, patjetër. Është një monument, është një monument i dhimbjes dhe i burrisë. I dhimbjes për fatin atyre edhe i qendrës. Atyre qendrës, atyre vajzave që lanë rahatin e tyre në kryeqytet, në kryeqytetet në Moskë dhe në Petrobrug dhe shkuan. Po, dhe qendra 30 milion që dolën në luftë vullnetarisht. Se në atë kohë në Bashkimin Sovjetik femra nuk shkonte në ushtar. Pra ato vajtën vetë, kënë vajtën të reja, kënë shumica të reja gimnaziste. Po dhe rëfimi i saj është jashtë zakonisht me nivel shumë të lartë. Edhe është rënë kjetës, dhe fati tyre ka kjetë edhe me tragik pas bërimit të luftës. Pikërisht. Ato kërë një akt shumë heroik, pra lanë qëtësinë të tyre, lanë rëhatin, dhe nuk shkuan në aksion, si shtuan në njërë që kanë vullë të për aksion, shkuan në luftë, ku një pisë të kumë dhe jetë, ruse, se të dhe shikë ruse shumë e zhvilluar në përme psikologike, po edhe ata kanë paradigjime të tyre, si do më thëtë kohë. Kër u këthujen në përshtëpia, ata u panë me i farë përbuzje. U panë me përbuzje. Ju morën fitoren, ju morën fitoren. Kjo vepër është një monument i dhimbjes dhe i qëndresës. Ju keni dhe një shkrimtar kinez, Mo Yanin, i cili dhe gjithashtu është Nobelist, edhe shumë interesant dhe për ne si shqiptar se e kuptojmë kohën e regjimeve, duke lexuar Mo Yanin. A i ka dhe një Roni të Hall të... Jo, bëtë mirë që përmëndë të gjë, sepse portofoli i botimit të shqytë bëtësuse fanoli do të ishte i pa plotë, në rrasë unë do të përkjëndroshë, do të gushtoshë, vetëm duke bëtuar vetëm autorë për endimorë. Jo, ju keni bëtuar shumë autorë të tjerë. Unë jam i prirur që të bëtuar lirësinë madhe, të gjithë botës, lirësinë turke. Do të dilja dhe lirësia turke, ju jeni shpia bëtuse që bëtoni më tepër nga të gjithë. Lirësi turke bashkohore. Mendoj se është jam partneri kryesor i Palës Turke për botimin e autorëve të mëdhenj turqë, që zënë Iskender Palla, Reshat Dëri Gjynte, Kynar Han Kemal, shpeti kemi dhe 30 titull të tjerë të autorëve turqë, po kështu letësi japoneze, nga Sunari Kawabata, e të tjerë do të botojmë shpeti dhe nga letësi japoneze, dhe letësi të kineze. Letësia dhe arti dhe filozofia kineze janë të njohër në gjithë botë. Jo rastisht më janë mori qimi Nobel, dhe unë në jam i lumtur që e kisha këtë vepër, dërshime dhe kja dhash gjithashtu një Xhimi Lazri, cili ka bërë një Shqipëri të mbarudhushëm. Unë e partin kineze, kam i mardhenje partit të veçant, mardhenje të veçant, kam bëtuar disa vepra, unë nuk e kam gjitha mora vetëm më janë, dhe së shpeti, do të hedhë që akullim rrëth 30 titull kinez, të autorive kinez, dhe shpresoj që të bëtoj dhe rrësi Shqipe në kinë, kam propozuar Lëdërsi artistike. Nuk kam propozuar dy vepra. Nuk për izbëlloj se që dhe të vepra, sepse prezim kur të bina tohen. Është presoj që të... Të realizohet. E me këtë rrasë, dështë të them që Shpia Botuse Fanoli ka kaluar dhe një etapë tre në fushë dhe botimit. Duke botuar, duke përkëthyre dhe botuar, Lëdërsi Shqipe në botë dhe jashtë. Ne kemi listu këtë gjë. Kjo është gjë shumë e me një vëllim me poezit të zotit Presh Zogaj, poetit shqyur Presh Zogaj, që ishë ministri të kulturës, që ti ka firmosur në shpinë e parë bëtuset, shpinë të bëtuset. E ka firmosur zotit Presh. Zotit Presh, në Rusi. Libri dhe vëllim është përkëthyrë, është dërguar, është duke marë lidhe shqimtarve të Rusisë, pra ne kemi përkëthyrë në Rusisë, të ka përkëthyrë një përkëthyrë në ambasadën ruse, Anja Kjuhet, sekretarin përgjithë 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 Vladimir Masalov dhe e përgjithë cilin dhe kemi botuar në Shqipë, do të po meret me redaktimin për një dhënë muzikalitetin të tikloj si duhet në rusisht në Rusi. Se është poezi, është me vështira koma. Shpresojmë që nga Marsi ose Prili ta përrojmë në Moskë edhe shpresojmë që temi një grupë mase vjen dhe kanali ju e televizir për të gjiruar, sëpse është një gjarje e veçantë. Një gjarje e veçantë. Ju jeni gjithashtu fitues disa heri projektit Europa Krijuese, që është hapur vitet e fundit për Shqiprin, dhe këtu kemi një liber të një autori e kroate, Lada Zhigo, dhe të një autori nga Malta. Edhe kjo është shumë interesante, ju cilni edhe letërsi të Balkanit, se ky projekt pikërish për këtë është që Europianët të njojnë letërsin e njëri tjetrit. Unë falemderit që u përgjindruat të kjo element i vërmëtarisë sonë bëtuese.
ne kisha aplikuar dhe një vit më parë, por kemi 2 vjetë radhë, që e fitojmë të që kualifikojmë në 6700 shpibëtuse, nga gjithë Evropa, ati nuk ka... Ju e dini që nuk bëhet dallim. Atje nuk ka lobime, nuk ka miq, nuk ka rekomandime. Një kolegu im në një vend tjetër që vend që sishte pranuar atë kohë, mbaje, po që do u pranua këtë vit. Më tha unë do mund të fitoj se jam i vetmi, thash dy, aty nuk konkurrohet nga vendi, aty konkurrohet shtëpitë botuese. Nuk është të thënë që Shqipëria do të fitojë tre. Për shembull, edhe vjetës së vit, Shqipëria nuk kishte, kisha shpirtin e Stefanolit, por kishte edhe të tjerë, ishin katër, këtë vit janë tre. Do unë gjera se të përgëzoj kolegët që fituan. Dhe më jam gëzuar që ka fituar 3. Dhe ka patur vende të mëdha. Sepse në Hungari ka fituar 1. Turqia për shkakun vitin e kaluar fitoi asnjë. Vetëm këtë vit fitoi 1. Kurse Shqipëria fitoi 3. Para minimumi 3. Kjo tregon nivelin e lartë të botuesve që bëhen shqiptarë dhe që din të aplikojnë. Tek themi tek kualifikimi i shtëpisë son botuese në vitin e kaluar dhe këtë vit. Po. Po. Ne gjithë rralla maltishtja ose gjuhë vogël e themi që s'është. Ata kanë disa prioritete. Kanë disa kriterë, disa prioritete. Që janë, ata preferojnë autorët të cilëve ta u kanë dhënë çmimin evropian, të rëndësi, si që është bëjmë blushi të këne, të dhe përgëzoj. Si që fitoj të këne blushi edhe... Dhe unë jam përgjidurë pikisht të këtë grupë autorës, të këtë grupë autorës që ka patur, ka fitur çmimin evropian të rëndësi. Po, se ke një garanci, njëri ju ka një garanci kur i merë. Edhe kriteri, prioriteti i dytë të rëndësi rëndësia për fëmi, rëndësi e cila duhet në përshetur për shumë. Unë nuk kam hallakatur në shumë element, thash në sipër, janë përqendruar tek çmimet evropiane të rëndësishme. Lada Zhigo që ju përmendët apo Pierre Melak që është që Lada Zhigo është nga Kroacia, Natasha Kramberger nga Slovenia, Pierre Melak nga Malta, Katri Lipson nga Finlanda e të tjerë. Nuk janë autorë që vinë nga vende të mëdha, se zakonisht janë mësuar që të marrin nga Franca, të marrin nga Amerika ata. Janë përqendruar tek kjo lehtësia dhe mendoj që mendoj që kjo ka qenë një prurje e rëndësishme dhe me vlerë për shtëpinë tonë botuese. Përkthimet janë bërë drejt për drejt nga origjinali. Pikërisht është të pyesja, ka vështirësi në gjetjen e gjuhëve të le të themi më të rralla se sa për ngjitje anglisht. Vështirësia është shumë e madhe, por edhe mund të gjitem. Për shembull, nga serbokroatishtët kemi një përkthyes të shkëlqyer, mund të ketë të tjerë, por një njoftë dhe mendoj që është gjetje e saktë. Ai është një përkthyes i talentuar Nikola Sudar. Po, ju e keni përkthyes të hershëm Nikola Sudarin, po. Ai është mjeshtër i njohës i madh i Jugosllavëve. Dhe nga Rosishtja ai përkthen shumë. Ai sozinjicinin, ai e përkthen. Pa vjen kancerozë, është një i talentuar, një. Ju e kemi edhe këtu, po. Një që vetëm gjutë të stave, rusishtën, serbishtën, kroatishtën. Por një shumë mirë dhe gjurën shqipe. Është me origjinë malazeze, ka jetuar në Shqipëri, ka qenë profesor, domun ka marrë universitetin. Dhe është një përkthyes i talentuar. Rëdhimisht përkthyesit nga serbishtja, kroatishtja, malazeshtja ose kroatishtja ato janë dialekte. Po, ju i mbulon. Unë e kam mbuloj përmes ti. Përkthyesi shumë talentuar. Ke keni të punuar. Pra ka vështirësi, por me gjithatë edhe mund gjendet siç kam gjetur. Orkida Muçën e të tjerë nga Turqia tashmë kanë filluar të dalin një grup, dalin një grup për shumë. Dhe mjaft mirë, dhe mjaft mirë. Unë kam gjetur disa për këtu shumë njëri, Elton Sheo, është një djali talentuar, ka marruar në bursa. Nga Turqishtja. Edhe tjere, Eduard Caka, edhe tjere, që ditë të përkthejnë. Që kanë studuar tashme Turqishtën moderne. Fatime Kulli, që është për përkthejnë në vepët e Skander Palë, se shumë tanë shumë njohër Turk. Se dikuri unë, vedesin Turk e kam përkthyrë nga gjutë tjera, nga gjutë tjera, që është një praktika njohër. Edhe vepra të shqiptarëve tan, përkthehen në gjuhë të tjera, sigurisht përkthehen nga afër nga anglishtja, nga frëngjishtja, nga japonisht, nuk mund të përkthehen gjithë nga shqipja. Është praktikë. Praktikë e njohur. Do të thonë është përshtim, por lejohet. Është e njohur. Dhe unë më mirë kuptimin e tyre, unë nuk e madh sekret, u thash do të përkthej nga anglishtja ose nga gjuhë tjetër dhe kështu u bë. Kështu ka përkthyer, do të them, Gjiminaz, Rokita Muçë të tjerë. Më pas ata njohën këtë gjuhë, mësuan edhe turqishtën dhe e krahasojnë. Por fillimi kanë ishte kështu. Tashmë dhe nga Turqisha i përkthejmë kryesisht nga originale. Dhe kjo është një sukses tjetër që... Pasionojmë të kemi nga originale. Dhe të themi është gjerë, ja si përmirsohet përkthimi vazhdimisht në Shqipëri, dhe kështu që fjalët e skeptikëve që nuk kemi përkthyse të dikush, nuk janë vërtetë. Jo, nuk janë vërtetë, nuk janë absolutë vërtetë, dhe unë mendoj që është krijuar një grup i ri, përkthyse shumë serioz, i cili ecën në shkollën në gjurëvet e përkthimit e përkthyse talentuese. Dhe që ndjek zhvillimin e gjuhës, se gjuha zhvillohet. Nuk qëndron se gjuha e viteve 20, gjuha zhvillohet. Ne un po i referojmë këtu një thënie të poemit të zotit Nishani, presidentit të Republikës, i cili pati ndërë naftoi në prag të festave të ndorit. Dhe ai e vuri në duke këtë element.
në këtë kohë të globalizimit, që ka sjellë shumë zhvillim, por ka sjellë edhe shqetësime për ndodhjen e gjuhës me barbarizmin. Por botuesit kanë qenë barrikadë për mos i lejuar të barbarizmin në veprat e tyre. Dhe kjo barrikadë kanë qenë edhe para përfshirjes. Që e kanë pastruar gjuhën. Kanë pastruar, nuk kanë ndikuar fare. Nga ndotja e gjuhës nga... Madje unë vëre në përkthimet nga turqishtja, përkthyesit tanë, që e din turqishtën, ata nuk përdorin uazimet turke të vjetra që ne kemi pasur me masë në gjuhë. Absolutisht. I kanë me fjalë shqipe të zëvendësuara me homologën e tyre në gjuhën shqipe. Po, për kështë vërtet. Dhe kjo është shumë interesante. Jo, jo, janë krejt të pandikuar. Janë krejtësisht të pandikuar. Ndoshta sepse janë të rinj dhe nuk e kanë atë bagazhin e vjetër të turqizmave. Dhe njohin gjuhën tonë të pastruar dhe të pasuruar. Dhe janë të dashuruar. Sepse dhe janë të dashuruar në pasaj gjuhë, po. Kjo është kënaqësi se ne si njërë si... Që lëvrojmë gjuhën. Shqipe dhe kemi detyrë. E kemi detyrë të bëjmë ndaj gjuhës shqipe. Ta pastruar dhe ta pasurojmë. Sepse gjuhë është pasurje madhe një kombi. Dhe jashtë zakonisht. Kryusit, bëtusit, përkësusit kanë detyrë. Ju jeni lëvrusit e gjuhës të gjithë bashkë. Së bashku. Tani do të ndejoni edhe diçka, zonja Diana, po mase dalë jashtë temat. Po në fakt është brenda temës. Unë dua të përmend tu një përkthyesje shumë talentuar, një shkrimtare të njohur siç është Diana Çuli. Ngriu gjaku thashë kishit me mua po. Po po, ju do ta kisha, por këtë do ta kisha. Nuk shkon ta themi këtu ne. Jo, jo, do jo. Ne kemi bashkëpunuar shumë. Po flas për po jo konkretisht. Është vërtet, ja kemi Neverin e Jean-Paul Sartre-it që un kam pasur fatin ta përkthej dhe ju ma keni krijuar këtë mundësi dhe e quaj një nga ngjarjet e jetës time, përkthimin e Neverisë së Sartre-it. Unë do t'ju falenderoj për këtë dëshirë të bashkëpunuar. Se vërtet ishte një vepër që i kushtova vite pune dhe them që ka qenë një punë e përbashkët e jona shumë e përkushtuar. Një nga pasojat më të mëdha që kam unë në shpinën time botuese është grupi i talentuar i përkthyesve të mëdhenj. Po, dhe kjo është mirë. Tupja, si që jeni ju, që jeni dhe shkrimtare, njohë se disa juve të huja, njohë se shumë e mirë e Shqipës, dhe pa isë me talent shkrimtari. Dhe pra të këtë sjellë ju në Shqipë, si Neveria Sartre, tri regjine Sartre, me Duartë Ndyra, kanë qenë një ngjarje kulturore për shprintin e botës dhe për gjithë Shqipërinë. Unë ju falenderoj dhe ju ftoj këtë bashkëpunim të ndarë, sepse shoh keni shumë zënë dhe i larguar pak. Po ndonjëherë sepse krijojmë atë balancën midis letërsisë së mirëfillte dhe përkthimit, kështu që un luhatë merr pas here kur lodhem nga një përkthim, kaloj te letërsia. Po mos është edhe ndonjëherë dobësia jonë që jepemi pas punë organizative dhe nuk u qepim sa duhet. Edhe kjo ndodh, por duhet gjetur gjithnjë ai raport që ju ftoj, ju ftoj keni siç keni qenë gjithmonë pranë. Faleminderit, ne kemi një bashkëpunim. Kemi një bashkëpunim të gjatë dhe shumë të frytshëm së bashku. Minutat tona po mbarojnë. Unë do ftoja teleshikusit edhe ne të dy të së bashku të ndjekim një pjesë nga ceremonia shumë e bukur e 25 vjetorit të themelimit të shtëpisë tuaj botuese që e festuat pak ditë për para, pak kohë për para. Me këtë rast do të falenderoj edhe drejtoreshë kësaj e bibliotekës kombëtare, zonjën Presidenta Stane, që na dha këtë mundësi. Që ju dha këtë mundësi që ju ta bëni ceremoninë atje. Ne ja ku e kemi, do të na japi tashti në ekran, ja këtu kemi pjesë nga ceremonia. Besoj që ishte një ngjarje shumë e bukur për ju. Unë e prita me emocion dhe me kënaqësi. Premtimin e kësaj ceremonie të 25 vjetorit të themelimit të shtëpisë botuese dhe botimit parë. Po. Dhe organizimi i saj për mendimin tim tek ato parashikimet e mia, edhe jam i kënaqur që së bashku me miqtë e mi dhe shamirësit e mi realizova këtë gjë. Dhe ju do të falenderoj që ishit të pranishme në një farë mënyrë. Po, nga larg isha, po ja që e realizova. Jo, erdhi kanali ju televizion, dhe falenderoj këtë. O dhe unë ju falenderoj. Atëherë duke ndjekur ceremoninë, sukseset të tjera dhe vite të tjera pune të tillë të frytshme në botimet tuaja. Ju faleminderit.